Në më pak se 24 orë kanë ndodhur 3 aksidente rrugore ku përpasoj kanë humbur jetën 3 persona. Edhe pse policia ka shtuar kontrole dhe masat për të parandaluar aksidentet rrugore, siç duket ka ende shumë punë për të bërë, por kryesorja është ndërgjegjësimi, I cili duhet të fillojë nga shoferët. Pavarësisht masave të shtuara të policisë rrugore në rrugët tona, vetëm në më pak se 24 orë kanë ndodhur 3 aksidente rrugore ku përpasoj kanë humbur jetën 3 persona. Aksidenti më I rëndë u regjistrua në të zbardhur të kësaj të shtune, 31 Korrik në aksin rrugor Shkodër-Velipoj në vendin e quajtur Mbisuk. Amarildo Prela, 23 vjeç, po dhëtonte me një 16 vjeçare me iniciale DT me një automjet tip BMW, ku si pasoj humbjes së kontrollit makina ka dal nga rruga duke përplasur me murin mbrojtës. Sipas burimeve të rinjt kanë humbur jetën në vend pasi plagët kanë qenë të shumta. Edhe në zonën e Mulletit në kryeqytet një aksident I mori jetën një të riu. Policia njofton se një automjet që drejtohej nga LR është përplasur me bordunën anësore të rrugës dhe është larguar duke braktisur makinën. Pasagjeri në këtë automjet ose ka humbur jetën rrugës për në spital. Policia edhe pse përgjet gjithë natës ka kryer kontrole ende shoferi I automjetit nuk është arrestuar. Një makinë BMW ka dalë nga rruga rreth orës 23 të së premtes në zonën e kinostudios në kryeqytet. Nga të dhënat e para nuk raportohet të ketë viktima, ndërsa shoferi I cili drejtonte mjetin është dërguar për mjekim në spital. Pritet që policia të marrë në pyetje për të përcaktuar shkaqet e aksidentit. Sot shënohet edhe dita e 5 e zjarrit në fushën e mbetjeve urbane në qytetin e Fierit. Tymi toksik ka pushtuar rrugët e qytetit, ndonse flakët u shënuan 2 ditë më parë, por situata ende vazhdon të jetë problematike, pasi mbetjet e djegura vijojnë të çlirojnë tym I cili përhapet nga era. Demokratët Engeled Alibej dhe Gazmend Goduzi votuan drejt Fierit për të ndërgjegjësuar qytetarët për pasojat e rënda, jo vetëm shëndetësore, por edhe për mashtrimin dhe krimin që, siç thon ata, po ju bëhet banorëve të Fierit. Partia Demokratike shpreh shqetësimin se pas krimit mjedisor të Fierit fshihet një krim korruptiv, për të cilin thon SPAK duhet të veprojë me urgjencë për denoncimin që kanë bërë për aferën e inceneratorëve. Demokratët Engeled Alibej dhe Gazmend Goduzi udhëtuan drejt Fierit për të ndërgjegjësuar qytetarët për pasojat e rënda jo vetëm shëndetësore, por edhe për mashtrimin dhe krimin që, siç thon ata, po ju bëhet banorëve të Fierit. Sot, në ditën e 5, vijon tymi toksik në qiellin e qytetit. Sigurisht I bën kërkesë normal qeverisë që të kthejë përgjegjësinë për të mbrojtur në fakt qytetarët fierak. Po cila qeveri në fakt? Qeveria e cila ka dhënë 26.5 milion euro për një incinerator I cili vazhdon dhe rri si korb I zi I korrupsionit disa kilometra më këndej, qeveria e cila jo më larkë se sa 3 muaj më parë I përdori qytetarët fjerak për t'i vjedhur votën me atë maskarad elektorale që gjithë e kemi parë, dhe ja cila është sot që flasim, jo më larkë se sa 3 muaj, efekti I asaj situate. Sot janë duke u përdorur pikërisht qytetarët fjerak, duke u keq përdorur, duke lënë në mëshirë të fatit, në fakt duke lënë në mëshirë të helmit. 3 muaj më parë situata ishte totalisht ndryshe, siç e mbani mend, në fakt kjo është edhe një fytyrë tjetër ere e sapo hedhur në fakt e kësaj qeverie. Ja pra, ku jemi. Helmi për qytetarët e Fierit, parat e buxhetit për korbin e korrupsionit, për inceneratorët. Për disa ditë me radh janë djegur në ambient të hapur plerat, në përbërje të cilave ka elementë të ndryshëm të dëmshëm për shëndetin e qytetarëve. Djegja e mbeturinave plastike në ajër të hapur dhe ekspozimi për një periudhë të shkurtër apo të gjatë rrit rrezikun për sëmundjet e zemrës, rëndon sëmundjet e aparatit të frymarrjes si astma apo emfizema, shkakton kancer të mushkërive si dhe dëmton sistemin nervor. Ekspozimi në nivele të larta të ajrit për periudhë të shkurtër apo të gjatë shkakton më shumë impakt të rëndë te personat që vuajnë nga sëmundje të ndryshme dhe në fier. Ka shumë qytetarë të cilët të vuajnë akoma pasojat shëndetësore të punës në ndërmarrjet e naftës apo prodhimit të pesticideve të ndryshme që ka patur ky qytet. Kjo situatë do të sjellë edhe një barë të madhe financiare për qytetarët e Fierit, sepse atyre do I duhet të diagnostikohen, të bëjnë analizat laboratorike dhe të marrin mjekim për komplikacionet që do vinë, për pasojat. Dhe kjo do të jetë njësoj si në situatën e COVID-19 ku qytetarët kanë paguar nga xhepi I tyre. PD I bën thirrje qeverisë dhe institucioneve të shëndetit publik që të fillojë menjëherë dezinfektimin në terren për të matur edhe nivelin e ndotjes së ajrit, pasojat në shëndetin e qytetarëve si dhe angazhimin e strukturave shëndetësore për diagnostikimin dhe trajtimin e komplikacioneve përkatëse.
I bëjmë thirrje qeverisë dhe institucioneve të shëndetit publik që të marrin masat, të nisin matjen e ndodhjes së saj, të bëjnë depistimin në popullat për pasojat që ka dhënë, dhe të marrin masat për diagnostikimin, trajtimin dhe rimbursimin e bardhave për trajtimin e këtyre komplikacioneve. Tre turistë të cilët mbetën të bllokuar në kanionet e GPS janë nxjerrë nga gremina nga policët e Dërmiut dhe Himarës. Njëri prej tyre ishte dëmtuar pasi ishte përpjekur për të dalë nga kanioni. Tre turistë u shpëtuan nga policia pasi kishin ngecur në kanionin e GPS. Mbrëmjen e 30 korrikut policia ka marrë njoftim se tre turistë, duke eksploruar terrenin në kanionin e GPS Himar, për shkak të terrenit të vështirë kanë patur të pamundur daljen e tyre nga kanioni. Madje njëri prej tyre është dëmtuar duke u përpjekur të dalë. Pas një orë kërkimesh intensive, shërbimet e policisë i kanë gjetur me ndihmën e FNSH-s dhe forcave zjarrfikse dhe kanë bërë të mundur nxjerrjen nga kanioni të tre turistëve të moshave 21, 18 dhe 15 vjeç, të cilët ndodhen në gjendje të mirë shëndetësore. Shtetasi që ka patur lëndime në këmbë ka marrë ndihmën mjekësore në spital dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën, informoi sot policia. Në operacionin e shpëtimit morën pjesë shërbimet e stacionit të policisë kufitare Dërmi dhe ato të komisariatit Himar në bashkëpunim me FNSH-n e Fierit dhe forcat zjarrfikse. Këshilli i ministrave ka marrë vendimin në mbledhjen e djeshme për t'i kaluar Bashkisë së Tiranës truallin e Teatrit Kombëtar. Sipas VKM-s firmosur nga zëvendës kryeministri Erjon Braçe, Bashkisë së Tiranës ndalohet të ndryshojë destinacionin e pasurisë përcaktuar në pikën 1 të këtij vendimi, ta tjetërsoj atë apo t'u jap të tretëve në përdorim. Qeveria miraton kalimin e truallit të Teatrit Kombëtar në pronësi të Bashkisë Tiranë përkundër vendimit të gjykatës kushtetuese, e cila urdhëroi rikthimin e pronës nga Bashkia te Ministria e Kulturës. Vendimi për kalimin në pronësi të Bashkisë Tiranë të truallit me sipërfaqe 522.000 m2 është marrë në mbledhjen e Këshillit të Ministrave të 30 korrikut 2021. Në vendim thuhet se Bashkisë së Tiranës ndalohet të ndryshojë destinacionin e pasurisë, ta tjetërsoj atë apo t'u jap të tretëve në përdorim. Por një vendim i tillë bie në kundërshtim me vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila kërkoi rikthimin e pronës nga Bashkia tek Ministria e Kulturës. Aleanca për mbrojtjen e teatrit kishte parandier një vendim të tillë që do të merrte qeveria, prandaj 3 ditë më parë dërgoi një kërkesë Ministrisë së Kulturës që të rimerrte pronën e teatrit, por ministria mbylli dyert dhe nuk pranoi dorëzimin e kërkesës. Këshilli i ministrave ka miratuar edhe kërkesën e Bashkisë së Durrës për mbështetje financiare për menaxhimin e mbetjeve. Kryeministri i vendit Edi Rama ka publikuar pamjet nga punimet në rrugën Kardhiq-Delvin, ku njoftoi se është hapur i gjithë tuneli. Sipas tij, përfundimi i kësaj vepre infrastrukturore shkurton me 3 orë rrugën nga Tirana në Sarandë. Hapet i gjithë tuneli i skërficës në rrugën Kardhiq-Delvin. Përfundimi i kësaj vepre infrastrukturore shkurton me 3 orë rrugën nga Tirana në Sarandë, shkruan Rama. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ugerta Manastirliu, ka inspektuar punimet për ndërtimin e qendrës kombëtare terapeutike dhe rehabilituese për fëmijë e dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Ministrja e Shëndetësisë, Ugerta Manastirliu, ka inspektuar punimet në qendrën kombëtare terapeutike dhe rehabilituese për fëmijë, e cila u dëmtua nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Ajo tha se kjo qendër do të jetë funksionale brenda aktivitit, teksa shtoi se qendra do të kthehet në një hapësirë të dedikuar për shërbimet me shtretër, por edhe shërbimet ambulatore për fëmijët të 0 deri 18 vjeç me aftësi ndryshe. Unë jam e kënaqur që punimet për rehabilitimin e qendrës mbrojtjes dhe shëllimit të fëmijëve këtu në zonën e kombinatit Tiranë janë duke ecur shumë mirë, me ritme të shpejta. Brenda vitit ne përfundojmë rehabilitimin e kësaj qendre dhe vendosim në funksion, pasi edhe pajisjet janë planifikuar në buxhetin e këtij viti, ndaj duhet të japim forca për ta bërë sa më shpejt funksionale dhe për ta kthyer në një hapësirë të dedikuar për shërbimet me shtretër, por edhe shërbimet ambulatore për fëmijët 0-18 vjeç me probleme të shëndetit mendor dhe aty fizik. Sipas saj, në fokus do të jetë kombinimi i shërbimeve për fëmijët me aftësi ndryshe. Fokusi i Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale është mbështetja për fëmijët me problematika të shëndetit mendor dhe fizik, por nga ana tjetër edhe për të ndjetur prindërve pranë, pra për ta parë si një shërbim të integruar. Nga njëra anë, reforma e aftësisë kufizuar, e cila tashmë po shtrihet në të gjithë vendin, jep një vlerësim pra shumë më të gjerë dhe të integruar, vlerësim biopsikosocial çdo personi, individi apo edhe fëmijë që ka një aftësi ndryshe. Por nga ana tjetër, fokus i në është kombinimi i shërbimeve. Pra ndihma që jepet, duke u fokusuar tek ndihma financiare për lehtësimin e familjeve dhe këtyre
personave dhe sigurisht edhe fëmijëve, por nga ana tjetër edhe alternimi me shërbime sociale dhe shërbime shëndetësore. Një 25 vjeçar nga Ksamili është arrestuar nga policia pasi dyshohet se është autori i zjarrit që nisi pas ditëve djeshme në këtë zonë dhe u afrua pranë shtëpive. Në pranga ka rënë shteta si Edmond Zoga, materialet për të i kaluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme. Specialistët për hetimin e krimeve në stacionin e policisë Sarandë arrestuan në flagrancë për veprën penale shkatrimi pronës me zjarr shtetasin e zë 25 vjeç banues në Ksamil pasi mbrëmjen e djeshme në kodrën në lagje numër 1 Ksamil. Ky shtetas dyshohet se ka djegur me zjarr në sipërfaqe toke me shkurre dhe pem ullishte ka njoftuar policia. Lorela Laza, i drejtoreshe zonave të mbrojtura, ka folur në lidhje me situatën dhe vështirësit që paraqiten në mal dhe që kërkohet ndërhyrje urgjente nga ajri. Laza i tha se përafërsisht llogaritet për një sipërfaqe deri në 500 hektarë që është dëmtuar nga zjarret, kryesisht kullot në Vlorë. Situata e zjarreve është relativisht shumë kritike. Në krahasim me ditën e djeshme, ka një farë përmirësimi, ka një trend të vogël përmirësimi, por situata vazhdon të jetë kritike. Kujtoj jemi në ditën e 5 pothuajse të zjarrit, dhe vetmja mënyrë ndërhyrje që është realizuar deri më tani ka qenë vetëm nëpërmjet tokës, me personel të institucionit prefekti qarkut Vlorë, administratës rajonale të zonave të mbrojtura, njësisë administrative, Orikum, zjarr fikse, baza ushtarake, Pashaliman dhe ushtria. Këto kanë qenë grupet kryesore që kanë ndihmuar, janë gati në momentin ditën e sotme janë gati 80 persona të cilët janë shpërndarë në gjithë perimetrin e zjarrit dhe po mundohen ta izolojnë atë në segmente të ndryshme, por kujtojmë që kushtet klimaterike janë shumë të vështira, po punojnë në kushte si në mungesë të pajisjeve teknike të specializuara për ndërhyrje të kësaj shkalle, por dhe në kushte klimaterike shumë të vështira për shkak të temperaturës shumë të lartë dhe të erës e cila për fat keq e furnizon këtë zjarr dita ditës. Dyshojmë që ka një sipërfaqe për më shumë se 500 hektar. Ende nuk kemi një raport final sepse përpjekjet kanë qenë fokusuara kryesisht për pjesën e fikjes së zjarrit, por me aq sipërfaqe sa kemi fotografuar dhe ndërhyr, mendojmë që sipërfaqja mund të jetë mbi 500 hektar. Pjesa më e madhe e tyre janë fond kullosor me një bimësi barishtore dhe shkure mesetare. Dhe shpresojmë që vlera e dëmit e këtij zjarri të jetë sa më e ulët. Deri tani nuk kemi patur raste të dokumentimit të kafshëve të dëmtuar apo të djegura nga zjarri, por pa dyshim që një impakt shumë të rëndë ka pasur dhe për diversitetin dhe botën e egër, pasi ne dimë që Parku Natyror Karaburunit është një nga sitet më të rëndësishëm për diversitetin natyror dhe kjo është një nga dëmet e rënda që do dhe një nga pasojat më të mëdha. Pa dyshim ne kemi kërkuar emergjencave civile një ndërhyrje ajrore, të cilën deri tani për fat keq nuk e kemi patur dot të mundur për shkak të arsyeve teknike dhe të gjitha përpjekjet tona janë fokusuar nga pjesa toksore. E djeshmja dhe sotmja janë shoqëruar me rënje të lehtë të vlerave termike në vlerat maksimale, por nuk janë shumë të ndjeshme, mos u gëzoni shumë. Nesër do të ketë sërish rritje të temperaturave dhe nëse mendoni të shkoni në mal për të pasur më pak freskët, nuk ju këshillohet. Edhe në zonat malore do të ketë rritje në temperaturat maksimale, në Verilindje do të ketë temperatura më të larta. Në Kukës temperatura do të arrinë në 38 gradë Celsius, vlera termike në vlerat maksimale do të jenë deri në 38 gradë Celsius. Në 5 ditëshin e parë do të kemi temperatura deri në 38 gradë, më pas do të kemi një ulje të lehtë të temperaturave.